të cilat bëjnë leve për të mos folë për histori të rosë të ministrave. Këto janë reforma. Këto janë reforma, u thoni jumor. A e diru që në ministrit të u i bëjnë leve. Dhe por si dhe në punojsh të mbyllë me gojnë mos ishti për histori të rosë të ministrit. Jo të ministrave, të ministrit. Ka që, ja pasë, unë s'pun të them. Pra, a i diri ju këto apo jo? Dhe këto i gjuri reforma ju. Po lere këtë, mos merë me këte unë. Merë me halë në njerëzve. Merë me halë në njerëzve. Reforma në shtetësi. Institutin e sigurimeve shtetësore e keni në prag falimentimi dhe do falimentoj. Dhe shumë shpejt do dalë. Një variant për partneritet. Publik-privat. Pasi vëllën të gjithë fondin që lamë. Për kjo është katastrofë, mërë. Qa reformash? Reforma të cikë ku krimi ka penetruar në nivellet më të larta të qeverisë suaj. Reforma në cilat kryeministri gjindet i lidhur me trafikant droge dhe e purdhur për lirimin e tyre. Si që shrashti ish deputeti tuj Mark Froku. Me dokumenta zyrtare kjo, jo me tona. Reforma. Këto e në antireforma, më zotri. Reforma ku që keni kryua një klientel dhe po mbyshti biznesin, keni bërë në dy vite, të dalin jashtë Shqipërisë si pas shifrave të zyrtare të Shqipërisë. 295 miliard lek. Leku ikën. Leku s'ka besim të kju. Çfarë reformash? Reformat të cilat porënojnë vendin. Dhe ju ndjeni të kënaqur këtu. Dhe ju ndjeni krenar. Po çfarë krenari, mor zotri, mund t'jeni ju? A e lexuat ju? Edhe jutëm, zotri. Ne duhet bëjmë një debat këtu për rezolutën e Parlamentit Evropian. A e në gjuhët rezolutën? Është rezolutë e parë. Pas vitit 2002, rezolutë e parë pas vitit 2002, aty ku ju urdhruan të dorëzonit presidentin, që Parlamenti Evropian nuk shprehet për një hap tjetër për Shqipërinë. Parlamenti Evropian, i cili nga viti 2002 gjerë një muaj më parë në çdo rezolut, ka mbështet një hap të ri, një arritje të re për Shqipërinë, në këtë rezolut vend numëro dhe prapa ktheu. Dhe dje, më falni, tre ditë më parë, Komisioni Evropian umblodh me urgjencë me trajtuar çështjet e refugjatëve. Dy javë më parë, ose 10 ditë më parë, Kancelaria Gjermane mlodhi me urgjencë kryeministrat e landeve për trajtuar çështjen e migrantëve. Natyrisht emigrantëve në tërësi, por shqiptarët janë të partë. Problemi është se shqiptarët dalin të partë në këtë emigracion. Pra, del Shqipëria, dalin shqiptarët. Dhe i quni reforma këtu ju. Çfarë reforma shmorë?